Të gjitha bizneset që vlerën e fitimit e kanë mbi 2 milion lek kanë patur mundësi që përgjatë periudhës janar korrik të deklarojnë të ardhurat e tyre. Ndërkohë për të mësuar më shumë rreth këtij procesi, ne jemi drejtuar drejtorisë rajonale të tatimeve në Shkodër për të kuptuar shumën e Arkëtuar. Bizneset gjatë periudhës janar korrik kanë pasur mundësi të deklarojnë të ardhurat e tyre. Burime zyrtare nga Drejtoria Rajonale Tatimeve në Shkodër bëjnë me dije se aktualisht për 7 mujorin e parë janë arkëtuar 38 milion lek të reja nga detyrimi dhe likuidimi i biznesit. Ndërkohë krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë, kjo vlerë është e lartë, pasi vitin e kaluar shifra ishte në masën 30 milion lek të reja, një rritje kjo në masën 26% nga 7% që ka qenë planifikuar. Si pas pretendimeve të Drejtorisë Rajonale të Tatimeve në Shkodër, kjo është një shifër e kënaqshme për të ardhurat e vendit tonë, pasi nga viti në vit shikohet një rritje konsiderueshme. Ndërkohë vlen të përmendet fakti që ka pasur një pjesëmarrje në masën 100% nga vetë bizneset për të paraqitur të ardhurat e tyre pranë instancave përkatëse. Ndërkohë të gjithë individet rezident që realizojnë të ardhurat të tatueshme në territorin e Republikës së Shqipërisë dhe jashtë saj, në shumën mbi 2 milion lek, detyrohen të plotësojnë dhe të dorëzojnë deklaratën individuale vjetore të ardhurave. Sqarojmë se pavarësisht nga koha kur kryhet pagesa e dividendëve për përfituesit, pagesa e tatimit mbi dividendin është detyrim i pavarur nga fakti nëse është bërë ose jo shpërndarja e tij. Mos respektimi i këtij afati është i dënueshëm administrativisht, sipas penaliteteve të zbatueshme bazuar në ligj.